Menjëherë pas fitores së Lulzim Bashës kanë reaguar edhe kritikët e tij brenda partisë. Astrid Patozi në një postim në rrjetin social Facebook me titull Fali Zot se s'din çfarë bëjnë, thotë se farsa e zgjedhjes së kryetarit ka shkaktuar shumë habi. Sot në mëngjes urova Eduard Selamin, po ndaj me ju tekstin e mesazhit që i dërgova. Urime Eduard, nuk duhet të kesh asnjë peng. Megjithse nuk fitove, i shkove shumë afër fitores. Lulzimin nuk ishte e nevojshme sepse e kisha uruar mbrëmje. Shumë miq më kanë marrë në telefon të shqetësuar për shumë të habitur për fundin e farsës së zgjedhjeve të kryetarit të Partisë Demokratike, sepse absurdi ka kapërcyer çdo kufi. Por brenda pezmatimit të tyre ka edhe një dozë humori, që shoqëron gjithmonë fenomenet komike, të cilat bien më shumë në sy në politik për shkak të vëmendjes së lartë të publikut. Edhe ish-kryetaria e Parlamentit të Shqipërisë, Josefina Topalli, ka reaguar pas mbylljes së garës. Ajo akuzon Bashën se ka mbushur gutit me flet fiktive pasi demokratët e refuzuan. Kali Trojës në kryet Partisë Demokratike dhe lufta e tij për të mbushur kutit, pasi demokratët e refuzuan me përçmim, shkruan Topalli. Sapo Lulzim Basha është rikonfirmuar për së dyti si kryetari Partisë Demokratike, ka ardhur edhe dorëheqja e parë nga kryesia e demokratëve. Drejtori i departamentit i shtë përndjekurve Tomora Rizoti, në një postim në Facebook shprehet se jep dorëheqjen nga kjo detyrë, por jo nga mbështetja e Partisë Demokratike. Në përfundim të votimit të ndarësisë Partisë Demokratike për kryetarin e saj, jap sot dorëheqjen time nga detyra e drejtorit të departamentit të ish të përndjekurve dhe nga jo antarit kryesisë. Unë pas humbjes dramatike të PD-s, mbrojtja e qendrimit se Lulzim Basha ishte përgjegjës kryesor për këtë humbje dhe duhet të doriqej në mënyrë që partia të niste një proces reflektimi dhe ringritjeje. Mbetem një mbështetës si paepur i Partisë Demokratike dhe i së djathtës dhe shpresoj që ajo shumë shpejt të zërë vendin që meriton.